Se Baby G e shqu sante. Ajde, Bono! Na banana, na banana, na banana. Jo, jo me banane, ja. Na banana, na banana, futen goj, futen goj, futen goj bananën, futen goj bananën, futen goj bananën, pa futen goj bananën, futen goj bananën, nuk ban me banane ashtu, futen goj bananën, na haje, haje, bëft mirë, lutem, ma hiq qafet, ma hiq qafet, haje, haje, vllai madh, haje bananën, nuk ban vllai madh, ja, shife, ja, Shife. Haje. Vllai madh. Haje bananën. Vllai madh të lutem. Haje bananën pra. Vllai madh të lutem. Qa ke? Qa ke? Qa ke me bananën? Ja, ja ça bani Baby G. O, Mateo, o, Mateo, ti tiri mendjes. Unë me tiri mendje, për qa? Ti ikën ti tjetërit e thush na fute bananën në gojë. Na fute bananën Po jo me shoqë i thu, do se do edhe i tha Jo, Meri jo, Bono. Ti tiri Ta mendjes, fus bananën në gojë. Ta fus bananën në gojë. Qa thu me? Qa thu? Ti tiri mendjes. Qa ti tha smenjës? Si thu ti njerëzve na për shtëpi, ta fus bananën në gojë. Të thanë vetë. Thuj me, fol. A e sigurt? Fol me. Pa Brikena ishte ditë të prit për dikush tjetër. Brikena ishte të prit për dikush tjetër. Të presi këtë dojë. Kur erdhi ti, fytyra e saj iku. Bravo. Iku. Bravo. Ti do vazhdosh dalësh me bananën. Ti tire mendjes. Ti do vazhdosh dalësh me bananën. Ti tire mendjes. Me bananën do vazhdosh dalësh.